Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Jalla Shanuhu në Kur'an në surën Ali al Imran ayetin 97, thotë: "Wa lillahi 'ala an-nasi hajjul bayti man istata'a ilayhi sabila, wa man dakhalahu kana amina." A, një pjesë e jetës që është e rëndësishme për të fol, po të kush në të, pra në haremin e bekuar, jo vetëm çabën për mbrojtjen e haram, po është i sigurt. Ulemat kanë folur shumë për çështjen e këtij, e kësaj sigurie apo llojin e kësaj sigurie kanë thonë nga më të ndryshmet, siguri fizike, siguri nga armiku, nga vrasja, nga smundin, nga telashet, etjere, etjere, etjere. e tjere, tjere, tjere. Ajo që na intereson për kohën bashkohore është që është apo, apo problematika e gujshmë së madhe, e gujshmë së njerëzë, ku disa njerëzë kanë trauma psichike edhe ku shojnë turma të mëdha njerëzësh, fillojnë të krejnë një stres psichik, ku kjo stres e, u apë për mundësën dëshirën për që kunë qabë me falë namaz, e, kanë qefë më sa më largë, pa ashtu i kapë edhe dhindjet e barkut, e, krijon një plogështi, një një ku e diçka do stres që nuk di si ta komentoj ose si ta uh, analizoj. Por besoj që keni parasysh çfarë është qëllimi. kush e uh, lexon këtë ajet duhet të jetë t ja t i bindur në faktin se Allah Allahu e ka marrë për sipër sa të cilën besimtari i cili shkon në për të kryer ibadetin, çoft haxhin, umrën apo edhe vizitë të tjera të rëndomta. Edhe duhet me më umshtet Allahu xhaleshanu me ditë sa është më Zotit dhe Zotit kur nuk e thënë përëmtimin e ti. Pra me pas një bindet të se pa pasu i zgujshmave, për dhe sa e qëndran mërenda atyre regulloreve të vendosëra nga uh, organet përkatëse uh, të cilë të mbajnë rendin në atë vend, atër nuk ka mundësi si të nëvojnë me lejtë Zotit asgja. Andaj, krimi stresit uh, nga turma të mdhaja nuk është sebep edhe uh, nuk është arsuje uh, për asë besimtar. besimtarë. Jetën i matë uh, ajetë me ma atë bindje se kushin, në këtë vend të bekuar është i siguruar nga Allahu. Në shtetut e Allahu xhaleshanu edhe dije se jemi safirë Zotit nuk dan Zoti me humbë.